ta nis me Armin, duke qenë se është më e vogla dhe në fakt ashtu sikur se thash kam parë performancat e saj shumë e mirë. Unë dua të ndalesha pak të kënga e Indilës, Dernier Dance. Si ka qenë kjo performancë për ty, Armina? Shumë e bukur, edhe kur dola, sa jam ndjeja shumë e mirë që isha e vetmja që këndoa me gjuhë të huaj. Nga frëngjishtja. Shumë bukur, si shkoj performanca? Po, edhe komentet e juris. Si kanë qenë? Shumë të bukura, qetësoj, shkoj dëgjon. Po. Të pëlqeu domethënë? Po. Supa ajo që e bën të këndoj mirë Arminën. Armina, vërtet ha supë para performancës? Po. Vërtet të ndihmon? Të ndihmon për të nxjerrë zërin më mirë? Po, gjitha. Si tha, gjithë vizioni di çfarë ha unë. Armina, sinqerisht ke një zë shumë të bukur, po më trego pak çfarë ndjen ti kur këndon. Dhe këngët i zgjedh vetë, se pam Let It Go, pam atë të Indilës, pam edhe Not Your Toy, që ishte Eurovisionit. Kusht i zgjedh këngët? Egzona Ademi, mësuesja ime që e dua shumë, që e përshëndes, e dua shumë, e falenderoj shumë që më ka edukuar për këngën. Edhe patjetër që të ka ndihmuar për të zgjedhur këngën. Kur këndoj, ndihem shumë mirë, edhe kam një mendje shumë të mirë se di. Sikur jam në ajër. Sikur fluturon, është emocion i bukur ku këndon. Po ti nuk se ke vetëm një talent, ti edhe pikturon, pa ti edhe këndon, kërcen. Ndihesh njësoj në të treja? Sikur fluturon, apo është kënga ajo që të bën më? Më pëlqen atë të aktroj, si të aktroj veprimet që i kuptoj, të këndoj që e din gjithë vizioni dhe të kërcej që e bratëtoj. Më pëlqen të aktroj, të këndoj në të njëtën kohë. Dhe në të gjitha gjuhët, më sa di, unë, se ti fletë shumë gjuhët, dhe përthënë këndon në shumë gjuhë. Tani, më thuaj pak, para se të pysë dhe gosët e tjera, si të kanë trajtuar shokët e klasës pas daljes të këgjeniu? Ndihesh pak më këshumë? Jo, sështë... Më e famshme. Kërra në klasë, gjuan duke duar të kitur të gjithë urime, u gëzoa shumë që më një gjithë shkolla. Normale. U gëzoa shumë, erdhen të gjithë me urime, shpirtim. Shpirti jo dhe disa mirë jenë djerë, besoj, e? I falenderove të gjithë për komplimentat edhe për mbështetjen. Po prisës, kam baruar. Kemi akoma rrugëtim. Mirë? Pa.